sot ka qenë, do më dhënë, ka qenë gjithkohës një entuziasm një jashtëzakonshëm, mua më kishte qëlluar bileta mu tek tifozat kuqezi, po? Dhe isha mbrapa portës që në pjesën e pare kishte Strakosha dhe kombëtare ajo, dhe ishte një, do më dhënë, ata, ishte një qatë të temë, që mënduri, ajo loj tifozeria. Dhe nga ana tjetër, natyrisht që filluam të ishim pak kënaqësi për brojën, sepse pjesë e parë gjithsesi ishte më dominuar nga spanjollët, që ruan dhe golin shumë shpejt. Dhe sot të gjithë ishim të prirur të besonin që do ndodhte mrekullia. Ndrimet që bëri në pjesën e dytë pastaj Silvinho i dhanë shumë entuziazëm qoftë ekipit kush, qoftë edhe tifozërisë, dhe menduam që do shënonin, po ja që s'kishim pap, dhe besoj e kam Ledion aty. Ledion këtu e ke, po? E certifikuam që ky trajner i suedez, domethënë, nuk mbush mirë. Apo jo? E dëgjove, Ledion? Kjo është një mbajtje fort pozicione e jotja, Alba Dudushi. Kjo është e fort. Jo, dëgjove. Trajneri, po? Ne e tham, dreka e peshku të vlerën si do që të ndodhë. Dhe këshu që fatkejsisht fitove ti Bastin. Ta kam thënë, jo për pesimizm, po për që duar me këm tokë. Ne e thamë në hapit programit, jemi të lumtur që jemi të mërzitur, sepse besuam që deri në fund mund të bënim një mrekulli dhe erë të tjera nuk ra ka ndodhur. Shiko, gjithsesi ekipi ishte jashtëzakonshëm dhe e tregoi në fund edhe përshëndetja. Ajo video që ju çova pak më parë. Po, e tha Bobi. Unë e thashë që ishte dora jote. Ishte shumë emocionuese e gjithë ai moment, domethënë tifozeria dhe ekipi që u bën një, duke duar trokitur njëri tjetrin. Skuadrat duar trokiste tifozeria i shprehte respektin skuadrës. Kini parasysh që kemi luajtur në Spanjë. Po, kjo është shumë e rëndësishme për t'u marrë parasysh. Më i dhëroi shumë Kroacia që bëri një pikë me Italinë me thënë të drejtën. Kjo ky ishte i dhërimi, nuk ishte humbja që patëm sot në Spanjë. Po pse çprisjet i ka Kroacia? Po mendova që Italia jote do i godopte të paktën Kroacinë. Pra që ke mërzitur për Arditin ti, nuk ke mërzitur për Kroacinë? Italia... Normalisht nuk doja që Kroacia të fitonte sot. Doja të rrihej dhe të rrihej sa më thellë duke shpresuar që neve mund të fitonim. Italia kështu i kalon grupet, pastaj shkon deri në finale, po lëre histori tjetër ajo. Unë e kuptoj që tani është bërë një çik errësir, ju kërkoj ndjesë, po ne jemi duke ecur ndërkohë derisa të dalë një vend prapë që ka dritë. Gjithsesi unë mund vazhdoj t'ju tregoj edhe pamjet e tifozërisë që Të lutem bëje, po kshu është ku shkon organizohet Europiani në vendin si Gjermania, nuk na i bëjnë në Tiranë që i kemi mund në qendër stadiumit, po e bëjnë andej në stadiumit në fund të botës. E po dhe ti gjenj një dritë ndalo, Alban, se për të mecën, gjenj një dritë ndalo të shkretën. Po ecën. Jam duke ecën me tifozat. Janë të gjithë të heshtur, e, Bani? Po, pa tjetër. Tani janë të heshtur, por... Dijo, nuk i ka ikur entuziazmi. Mos kuptoni që janë këshu, janë pa entuziazëm. Në këtë momenti tani që... Këshu ndodhi. Alban Dudushi, dijo, faleminderit, gjej një vend komod për qëndruar, se nuk do të lë që ti ikësh kaq lirshëm sot, se ke për të lidhur prap me ne, po ne do të vazhdojmë në studio. Përshëndetit gjithë tifozët që të flasin nga Europiani 3D, thuaj që janë gjithë shumë mirë dhe na kanë bërë të gjithë jashtëzakonisht krenar, njësoj si djemtë e kombëtares.